Atunci se anță înfilăstoare, te rastit të akuzurit të ganimiti, për shkak të vepra penale, vrasje e kryen në gjendje të trondicis së fort, me ndorën nga ne nisin e të edhe të kodit të procedurës, të kodit të penal të Republikës Kosovës, dhe mbatja në pronsi kontrolës e posetim të autorizuar të armë. Sepse më datën 04.08.2014, rëtorës 18.50 minuta, në rrugën Sheshi Ademja Shari në Skënderaj, konkretisht në terasin e kafeterisë në Qësh, pak pritë mas dëgjën fjallë, selam aleikum. Në atë moment, ndalët dhe kthehet në drejtim dhe nga erdi kjo fjallë, e shetë tani të mirë lurëve, i cili e kishtë në donë e vjatë në mëritu në hajë, e që kjo përshëndetje nga Rushdiju ishte për u kumëse pasi që Ganiu me Rushdiju, kur nuk ishte pasur raporte të mire, asë që është përshëndetu në të njëherë me te. Dhe atëher i pantehuri, vazhdo të shkojnë në drejtim të viktimës, të cilit i ofrohet balë për balë, një rarë sipri për apërsesht një meter, të cilit i thot. A i këtë bu pleqt me bo be, ku i e por me dhapër në një vëjtë vëjtë. A për Rushdiju me dorë në mërë, shtymë të rëmina, duke i thënë, shko, kup shko në japë disa sharje, i fyërën nga sharjet me nën të viktimës drejtuar të pandehurit. Në pandehurit në zjerë pistoletën e ka 7.62 mm, M57 gjusëm automatike me numër selik 2033, prodhem Jugoslav, nga e cila shtëm 4 herë në drejtim të viktimës. Si pas vlerësimit tonë, konsiderojmë se vrasë e rëbën asirë rëthana si e preashtojnë dhe prejësitë penale. Aty është problem se se kemë pranu fajsinë. Po gjitha vrejtjet, saj përket vlerësimit, prova do t'i parësit që më shkejmë seancën e dytë. Në objektin e gjykatës themelore të Mitrovicës në Vushtre, sot ka përfunduar seanca e parë dëgjimore ndaj Gani Geci. Geci akuzohet për dy pika të akt akuzës. Geci deklaroi në seancë ndihet fajtor për pikën e dytë të akt akuzës për ambajtje pale, mirë po nuk ndihet fajtor në cilësimin e rastit të parë si vrasje rënd në tentativë. Seanca e radhës ndaj Gani Geci do mbahet me 13 shkurt të këtij viti.